明白了吗？sot kisha kënaqësinë veçantë që t'ju uroja mirëseardhjen në Tiranë në një vizitë shtetërore mikes të shqiptarëve dhe presidentes së Republikës së Kroacisë zonjës Kolinda Grabar Kitarović. Kemi bashkëpiseduar si për marrëdhënie dypalçe, edhe për ato rajonale, zhvillimet e ndryshme ndërkombëtare. Që në fillim dua të konfirmoj edhe njëherë se marrëdhëniet midis dy vendeve tona janë më se të shkëlqyera. Në themel të tyre qëndron miësia shumë shekullore midis dy popujve dhe kombeve tanë dhe lidhjet e forta historike. Kroania e Arbanasve të Zarës, prej më shumë se 300 vitesh në Kroaci, por edhe një komuniteti të ri shqiptar nga gjitha trevat, të cilat kanë luftuar dhe shumë për tyre dhe kanë dhënë jetën për lirinë e Kroacisë, e bëjnë edhe më të fortë këtë miësi. Albanologu i shquar kroat Milan Shuflaj, apo dhe albanologu tjetër i apasionuar Arbanasi nga Zara, Aleksandr Stipçevic, kanë shërbyer si uralise të jashtëzakonshme midis dy popujve tanë. Sepse ata u bën zëdhënës të besueshëm të historisë së shqiptarëve, duke dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm në forcimin dhe të ardhmen e kësaj misie. Së bashku me presidenten Grabar Kitarović, kemi rënë dakord gjithashtu që gjatë vitit të Skënderbeut të bëjmë edhe i vizitë të përbashkët në zonën ku banojnë Arbanasit. Sot pata kënaqësinë të shprehja edhe njëherë mirënjohjen për mbështetjen që Kroacia jep procesit të integrimit të Shqipërisë, por edhe vendet tjera të rajonit tonë presidentes. Kroacia ka qenë dhe mbetet një mbështetëse forte çeles negociata të ndarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Modeli dhe eksperienca e Kroacisë në Bashkimin Evropian është shumë e vyer për ne shqiptarët. Po kështu si dy vende anëtare të NATO, ne ndajmë vizion dhe interesat përbashkëta edhe në fushën e sigurisë dhe për këtë kemi një bashkëpunim shumë të mirë e të konsiderueshëm dhe që të vazhdojmë akoma më tej në të gjitha aspektet. Dy vendet tona po punojnë që së shpejti të angrejnë nivelin e bashkëpunimit në atë të partneritetit strategjik. Në kuadrin dypalësh, një vëmendje shumë domethënëse i kushtojmë bashkëpunimit ekonomik, pasi potencialet dhe burimet e dy vendeve, si në aspektin dypalësh edhe atë rajonal, janë të jashtëzakonshme. Interesat e dy vendeve janë të përbashkëta dhe komplementare, dhe kuadri përbashkët ligjor në fuqi na krijon të gjitha mundësitë për të forcuar bashkëpunimin, veçanërisht në fushën e turizmit, energjetikës, infrastrukturës së tjera. Realizimi në mënyrë të veçantë i projekteve madhore, rajonale, të gazifikimit, TAP-it, por dhe JAP-it, gazsillësi Adriatico-Ionian, si dhe korridori blu, do t'i bëjë të dy vendet tona edhe më të ndërlidhura me njëri tjetrin. Një bashkëpunim interes është edhe ai detar, si dhe ndërmjet porteve shqiptare e kroate. Si dy vendet Adriatikut, bashkëpunimi në këtë aspekt është shumë i dobishëm. Bashkëpunim që shtrihet edhe në çështjet e mbrojtjes së ambientit dhe menaxhimit të ndotjeve. Me këtë rast, i shpreha mirënjohjen presidentes për mbështetjen që Kroacia i ka dhënë edhe projektit përbashkët me programin e zhvillimit të kombeve të bashkuara për menaxhimin e ndotjeve të ujrave detare dhe të bregdetit, për rritjen e sigurisë në det dhe në porte, në përputhje me ligjin dhe politikën e Bashkimit Evropian për detin. Në këtë drejtim ne shohim mundësinë e mbështetjes dhe shtrirjes së këtij projekti edhe në format rajonal trilateral të këtij projekti, duke përfshirë edhe malin e zi. Sigurisht që bashkëpunimi rajonal ishte një prej çështjeve qendrore të bisedës sonë dhe theksuam vendosmërinë për të vijuar me kontributin konstruktiv për të forcuar qëndrueshmërinë dhe bashkëpunimin në rajonin tonë. Po kështu patëm kënaqësinë që të mirëprisnim edhe njoftimin e komisionerit Avramopoulos sot se Kosova i ka plotësuar të gjitha kërkesat për liberalizimin e vizave dhe të gjithë urojmë që qytetarët e saj sa më shpejt të udhëtojnë në hapësirën Schengen. Njëkohësisht ne mbështesim dialogun Kosovë-Serbi për një zgjidhje të qëndrueshme dhe përfundimtare e cila ndihmon perspektivën europiane të dy vendeve dhe gjithë rajonit tonë, dhe padyshim që jemi shumë të lumtur për ftesën që ka marrë Maqedonia për t'u antarësuar në NATO, pasi ky vend e ka nisur
Këtë proces së bashku me dy vendet tona, me Kroacinë dhe Shqipërinë përmes kartës së Adriatikut prekosh. Ashtu si kurse, kemi diskutuar dhe shpresojmë për zhvillime më pozitive edhe në Bosnjë-Hercegovinë në të ardhmen. Vitin e ardhëm, në Shqipëri do të organizohet samit i radhës së kreve të shteteve të vendeve të rajonit të procesit të Bërdo-Brjunit, ku dihet që është një iniciativë ku presidenti i Kroacisë edhe të Slovenisë ka një rol shumë të rëndësishëm që nga themelimi dhe vimësia e kësaj nisme, dhe kemi diskutuar së bashku edhe për të koordinuar për një organizim sa më të suksesshëm dhe dobishëm në vendin tonë gjatë vitit të ardhshëm. Presidentja e Kroacisë nuk mund mos e vizitonte Shqipërinë gjatë vitit Skënderbeut. Dhe unë kam kënaqësinë që e ka gjetur kohën e mjaftueshme për të ndarë 3 ditë me gjithë ne, ku do të pritet edhe nga autoritetet e tjera më të larta të vendit, por dhe do t'i adresohet me një përshëndetje të veçantë nesër ku vendit të Shqipërisë. Duke e uruar edhe për performancën e jashtëzakonshme të ekipit të Kroacisë në kampionatin botëror të futbollit, besoj se ka qenë një përfaqësim i shkëlqyer jo vetëm për Kroacinë, por mendoj edhe i mundësive që ka çdo vend që beson tek suksesi që i përkushtohet atij dhe që mbështet talentet e tij për të arritur majat. Dua edhe herë tjetër t'i uroj suksese gjatë kësaj vizite, mjaft të rëndësishme në vendin tonë, dhe ta ftoj për të dhënë mesazhin e saj. Faleminderit. Thank you very much, President Meta. Thank you, dear colleague, dear friend, first of all, for your invitation to come to Albania on a state visit, and thank you for the very warm welcome that we have received. Dhe ju falenderoj juve gjithashtu për këtë vizitë që kemi arritur sot. Në emrin tim dhe në emrin të vendit tim, bisedat tona sot ishin shumë miqësore ndërmjet nesh dhe dëshiroj që të shpreh kënaqësinë time për vazhdimësinë e këtij dialogu të nivelit të lartë midis Shqipërisë dhe Kroacisë. Dhe gjithashtu, sigurisht, shpresën time dhe besimin tim që ne do ta vazhdojmë këtë dialog i cili ka filluar që në momentet e para të pavarësisë sonë. Sot ne diskutuam për fuqizimin e bashkëpunimit tonë të frutshëm ndërmjet Kroacisë dhe Shqipërisë. Shqipëria ishte miku jonë kur miqt ishin të pakët dhe kur ata nevojiteshin më shumë nga të gjithë, gjatë luftës për atheon tonë në Kroaci, gjatë mbrojtjes sonë kundër agresionit që në ditët e para të Kroacisë, në momentin që ata na sulmuan territorin e Kroacisë. Pra ne e kujtojmë shumë mirë dhe e vlerësojmë këtë mbështetje gjatë këtyre kohëve të vështira. Komuniteti shqiptar në Kroaci është shembull i lidhjeve tona të forta dhe kontakteve ndërnjerëzore ndërmjet kombeve tona, por gjithashtu është një shembull fuqinë e këtij komuniteti që luftuan për lirinë e Kroacisë. Dhe dëshiroj të theksoj sot që nga 18.000 shqiptarët të cilët jetojnë në Kroaci, 2.500 prej tyre ishin vullnetarë në luftën e Kroacisë. Dhe fatkeqësisht 87 prej tyre humbën jetën dhe 37 prej tyre janë akoma të zhdukur. Pra, kjo është një çështje shumë e madhe për ne dhe ne jemi të mirënjohës popullit shqiptar për ndihmën që i ka dhënë Shqipëria dhe kontributin për lirinë e vendit tonë. Gjithashtu, përsëri jam shumë e lumtur që të përmend traditat tona të mira dhe miqësinë tona të cilat janë të mbështetura gjithashtu edhe në lidhjet tona historike dhe nuk kemi ndërmjet nesh asnjë çështje të hapur. Pra, mund të përmend disa nga elementë të historisë sonë që përmendi edhe vetë zoti president. Pra,
shkencëtari dhe historiani kroat Milan Shufraj është një nga themeluesit e albanologjisë. Ai e dedikoi punën e tij shkencore në kërkimin e historisë shqiptare. Gjithashtu një lidhje tjetër historike është historiani kroat i shekullit të 18 dhe shkrimtari Andrija Kaçić Miljošić. Gjithashtu ai promovoi një nga figurat më të mëdha historike shqiptare, Gjergj Kastrioti Skënderbeu, heroizmin e tij dhe mbrojtjen e tij të Shqipërisë ndaj perandorisë otomane. Me shkrimet e tij rreth Skënderbeut, ai inspiroi brezat e kroatëve. Në këtë vit, të cilat Shqipëria e ka shpallur si vitin e Skënderbeut, ja vlen të përmendet që ai dhe djali i tij morën një titull si qytetar nderi të Republikës së Dubrovnikut në atë kohë për kontributin e tyre në luftën kundër perandorisë otomane dhe fuqizimin e marrëdhënieve tregtare. Siç e përmenda edhe më përpara, dhe siç e përmendët edhe ju vetë, minoriteti shqiptar në Kroaci është një shembull i përfshirjes pozitive dhe të suksesshme të një minoriteti në shoqëri, që nuk është vetëm një urlitëse ndërmjet vendeve tona, por gjithashtu është një element thelbësor, një element i vërtet i shoqërisë kroate, dhe jam e kënaqur që shoqërohem në këtë takim gjithashtu nga deputeti që përfaqëson komunitetin shqiptar në Kroaci, zonja Lekaj Përlaskaj, e cila është me ne sot këtu. Faleminderit madam që jeni sonte këtu me ne dhe garantoj që ajo do t'i raportoj komunitetit në shqiptar në Kroaci mbi rezultatet e bisedave tona që patëm. Gjithashtu edhe komunitetin e Arvanasit në Zarë, që janë atje që nga shekulli 18, ata kërkojnë gjithashtu vëmendje për të përmendur. Gjithashtu, mendoj që ne kemi potenciale më të mëdha për zhvillime të mëtejshme nëpërmjet marrëdhënieve tona bilaterale dhe për fuqizimin e bashkëpunimit tonë në fusha të ndryshme. Veçanërisht, dua të përmend përmirësimin e marrëdhënieve tona ekonomike dhe tregtare, si gjithashtu edhe lidhjet e transportit dhe infrastrukturës. Kur flasim për bashkëpunimin ekonomik, mendoj që kjo mund të përmirësohet më tej në përshkëmbimin tregtar. Sidomos gjatë vitit 2017, kjo u rrit me 20% se çka qenë më përpara. Megjithëse kjo një shifër modeste, është një investim dhe mjetë dy vëndeve. Gjithashtu ne kemi dhe shumë kompani kroate të cilat kanë aplikuar për eksperiencë këtu në Shqipëri dhe të gjitha janë shumë të njohura në këtë rajon, dhe janë të njohura për atë që bëjnë dhe shpresoj që edhe ato do marrin pjesë në teknologjinë, në projekte komplekse si që janë për shembull infrastruktura, portet, rindërtimin e linjave elektroenergjike dhe fushat që dëshiroj të përmend në veçati. Për bashkëpunimin ekonomik mund të bëjmë më shumë në sektorin energjisë. Pra, duke ngritur përveç hidrocentraleve, gjithashtu duke ndërtuar edhe recentrale, duke përdorur energjinë e rinovueshme, duke përmirësuar shërbimin e shpërndarjes dhe linjat e gazjellësit, gjithashtu edhe ndërtimin e faciliteteve hidroenergjike, porte, infrastrukturë hekurudhore, gjithashtu edhe ndërtimin e ndërtesave të lata të cilat ka nevojë për elementet e ndërtimit, turizmi, i cili mund të bëjmë një trajnim të duhur të stafit. Gjithashtu ne kërkojmë punëtor sezonal gjatë turizmit, e cila mund të ndihmojë në industrinë tonë të turizmit. Dhe mendoj që këto fakte të industrisë janë faktet që janë çështje të veçanta për ne, gjithashtu edhe për armë të ndryshme, për elemente të tjera ushtarak, për mbrojtjen, për pajisje mbrojtëse në industrinë ushqimore, në kulturën e cili është një sistem i cili është për rritje në Shqipëri. Pra sistemet Krosko, transportin, apo çështjet e tjera të cilat i përmenda si më përpara,
të cilët kompanitë tona janë kompetitive në termat e bashkëpunimit rajonal. Gjithashtu, dhe për këtë, ne kemi nevojnë për lidhje më të mira, prandaj transporti është shumë i rëndësishëm për ne, duke ngritur, duke përdorur një linjë ajrore direkte ndërmjet Zagrebit dhe Tiranës, por gjithashtu duke krijuar edhe rrugë e këtë detare në përmjet transportit detar. Gjithashtu ne kemi nevoj për shpeshpejtimin e ndërtimit të autostradës Adriatike Joniane, diversifikimin e energjisë në përmjet projektit të gasjelësit, duke përdorur dhe TAP-in dhe JAP-in, të cilat kanë një rëndësi strategjike për të dy vendet tona. Duke njohur gjithashtu që Shqipëria dhe influencën e Shqipërisë që ka në vendet e Evropës jugëlindore, mendoj që ne të krijojmë marrëdhënie strategjike ndërmjet dy vendeve tona, dhe sidomos Kroacia do të mbështesin në procesin e negocimit dhe mendoj që do mbyllet shumë shpejt. Dialogu politik ndërmjet Kroacisë dhe Shqipërisë është shumë dinamik dhe ne jemi të interesuar për një fuqizim të mëtejshëm të bashkëpunimit tonë. Ne gjithashtu dëshirojmë që të përmendim dhe të rrisim bashkëpunimin ndërmjet ministrimeve tona të linjës, duke nënshkruar një memorandum bashkëpunimi ndërmjet ministrimeve tona të drejtësisë. Gjithashtu dëshiroj t'ju informoj juve që procesi ligjor për hyrje në fuqi të bashkëpunimit me bashkëpunimin policor së fundit do të përfundojë. Ministria e Punës dhe Sistemit të Pensioneve është e interesuar në nënshkrimin e një marrëveshje me punësimin sezonal që e përmenda. Gjithashtu kemi edhe çështje të tjera të rëndësishme, siç janë përndotja mjedisore, i cili në çdo vit, në muajt e vitit në anë të erës, sjellin dhe rrymat detare nga vendet adriatike fqinje, sjellin në brigjet e Kroacisë mbetje dhe plera të ndryshme. Mjedisi është një nga çështjet më komplekse në procesin e hyrjes së BE-s dhe Kroacia është gati të ndaj eksperiencën e saj duke përfshirë edhe eksperiencën në përdorimin e fondeve të BE-s. Unë jam shumë e kënaqur me marrëveshjen me PNUD-in, me asistencën me menaxhimin dhe parandalimin e ndotjes detare nga kimikatet, vajrat dhe materialet të tjera të rrezikshme. Deti Adriatik është shumë i rëndësishëm për dy vendet tona, veçanërisht për turizmin, por gjithashtu edhe për ruajtjen e mjedisit. Dhe duke ditur që turizmi është një nga aktivitetet tona më të rëndësishme në vendin tonë, për këtë mbrojtja dhe parandalimi i ndotjes së detit Adriatik dhe vijës bregdetare është një rëndësi strategjike për vendet tona. Dhe bashkëpunimi rajonal ndërmjet Kroacisë dhe Shqipërisë si vende anëtare të NATO-s është shumë i rëndësishëm. Përmëtej, Shqipëria ka nevojë për një mbështetje të fortë për një bashkëpunim më të ngushtë për çështjet e sigurisë në Evropën jugëlindore dhe në këtë drejtim Kroacia mbështet përcaktimin e një qendre të NATO, për krijimin e një qendre të NATO-s të ekselencës mbi deridikalizimin dhe luftëtarët e huaj në Shqipëri. Shqipëria ka një mbështetje teknike dhe politike të fuqishme nga Kroacia në rrugën e saj drejt BE-s dhe dëshiroj t'ju përgëzoj juve për vendimin e Këshillit i cili e njeh këtë progres të kryer në Shqipëri dhe hap rrugën për negociatat, për hapjen e negociatave në qershor të 2019-s. Dhe në këtë drejtim, ne jemi gati të vazhdojmë jo vetëm mbështetjen politike, por çdo gjë që ju keni nevojë në rrugën tuaj gjatë antarësimit suaj në BE. Gjithashtu, zoti president, ju jap juve edhe për një ftesën zyrtare për një vizitë në Kroaci në momentin tuaj më të duhur dhe takimi jonë i fundit që ka qenë në Zagreb në janar të 2018-s gjatë një vizite pune, shpresoj që ky dialogu jonë të vazhdoj. Faleminderit shumë të gjithëve dhe për vëmendjen. Faleminderit zonja presidente. Po, kush dëshiron të bëj pyetje nga gazetarët e ftuar? Thimi Samardxhiu nga televizion e Vision Plus. Fillimisht një pyetje për presidentin Kitarović. Pa dyshim që Kroacia e ka mbështetur dhe ta mbështes Shqipërinë në rrugën e integrimit, por a mendoni që konflikti që ka Kroacia me Slovenin
ka ndikuar në qëndrimin e Bashkimit Evropian për vendet e tjera të cilat aspirojnë që të jenë pjesë e BE-s për të zgjidhur të gjitha konfliktet e mbartura, pasi edhe komisioneri Han, presidenti Juncker e kanë cilësuar disa herë këtë fakt që nuk do të pranojnë vendet të cilat kanë konflikte me fqinjet e tyre. Dhe për presidentin Meta, president, duke qenë e njëjta temë e kufirit, prej muajsh tashmë po vijojnë letër shkëmbimet mes jush dhe ministrisë së jashtme. A janë zbatuar deri më tani të gjitha pikat që ju keni kërkuar ministrisë së jashtme dhe si po ecin negociatat lidhur me marrëveshjen e detit me Greqinë? Faleminderit. Yes, thank you for your question. It's a bilateral issue between Croatia and Slovenia. Kjo është një çështje bilaterale ndërmjet Kroacisë dhe Slovenisë. Dhe dëshiroj të theksoj që Kroacia dhe Slovenia janë dy vende miqe dhe ne kemi më shumë se 1 milion sloven gjatë kësaj vere në brigjet tona detare dhe të gjithë çështjet tona të hapura nuk dominojnë në marrëdhëniet tona bilaterale dhe ne shpresojmë që të zgjidhim sa më shpejt këto probleme me Slovenin, por dhe ju siç e dini, ne nuk kemi pranuar rastet e arbitrimit sepse Kroacia është në proces arbitrazhi dhe ne kërkojmë një zgjidhje me kompromis dhe nuk mund të vazhdojmë në këtë mënyrë. Pavarësisht kësaj, ne jemi të hapur që të vazhdojmë bisedimet, jemi të hapur për bisedime me Slovenin dhe për shenjëstrimin e kufive dhe shpresojmë që do fillojmë së shpejti këto bisedime me qeverinë e Slovenisë. Kurse për strategjitë e reja për hyrjen e vendeve të Ballkanit perëndimor dhe që unë preferoj ta përmend si Evropa juglindore, e di që ka shumë çështje të hapura të cilat janë vendosur si kritere për hyrjen në BE dhe shpresoj që këto të zgjidhen, por gjithashtu unë mbështes hyrjen në BE sipas meritave që çdo vend duhet të merret me shpejtësinë e perspektivave të tyre duke plotësuar kriteret e tyre dhe kërkesat. Pra do jetë e padrejtë nëse një vend të bllokojë një vend tjetër dhe shpresoj që në terma për zgjidhjen e çështjeve të hapura, Kroacia dhe Shqipëria nuk kanë një çështje të hapur, por mendoj për vendet e tjera fqinje që janë këtu dhe gjatë hyrjes në procesin e BE-s ne do t'rregojmë përgjegjësi dhe të jemi në gjendje për ta bërë këtë pandërhyrje nga palë të treta. Dhe kjo, sepse kjo nuk duhet të bëhet një çështje evropiane, po këtë çështje duhet të ngelin ndërmjet vende dhe ne nuk duhet të humbim kohë për të duke pritur për zgjidhjen e këtyre çështjeve të hapura, por ne duhet të punojmë për këto sepse kjo kërkon kohën e duhur, sepse disa nga këto çështje janë shumë sensitive, kërkojnë kompromise të ndryshme, sa më shpejt aq më mirë është zgjidhja e tyre dhe gjithmonë mund të bisedojmë për diplomaci mbrapa dyerve, por diplomaci të ndryshme në momentin dhe këto që bëhen publike, sepse atëherë këto janë çështje më sensitive. Pra duhet jemi të kujdesshëm, duhet jemi të zgjuar për të ruajtur emocionet tona dhe për të vazhduar në këtë proces dhe të demonstrojmë që Bashkimi Evropian që ne mund të punojmë së bashku si fqinjë të mirë. Faleminderit. Lidhur me këtë pyetje, dëshiroj të theksoj edhe një herë angazhimin tim të plot në respekt të kushtetutës, po edhe të frymës konstruktive që është shumë e rëndësishme të mbizotëroj marrëdhënien me të gjithë fqinjët, dhe padyshim edhe me Greqinë si fqinjë tepër i veçantë edhe i rëndësishëm. Dhe është gjithashtu e rëndësishme të kuptojmë që ky është një proces i cili duhet të bazohet në barazin e palve raport me të drejtën ndërkombëtare dhe së dyti edhe në respekt të kushtetutës dhe legjislacionit të përkatëse të çdo vendi. Kështu që nga ana ime si president duhet ju siguroj që do të bëj gjithçka për të përmbushur detyrimet e mia në mënyrën më konstruktive, po gjithmonë në respekt të kushtetutës së vendit dhe të transparencës dhe bashkëpunimit, si me qeverinë, ashtu edhe me kuvendin e Shqipërisë që kanë përgjegjësitë e tyre për këtë proces. Atëherë, zoti Meta, në vimësi edhe të pyetjes së kolegut, një pyetje për ju.
Tashmë kemi një gjykatë kushtetuese dhe gjykatën e lartë pa antar. Kjo për shkak edhe të vettingut, ndoshta ishte pa parashikuar. Keni menduar ju si kreu i shtetit, si do të zgjidhet, do thrisni dhe për zonjën Kolinda një pyetje. Çfarë do të thotë Ballkani? Çfarë do të thotë për ju në Ballkan marrëdhëniet Shqipëri-Kroaci? Përsa i takon disa çështje të cilat kanë të bëjnë me zbatimin e reformës në drejtësi, e cila është një reformë shumë e thellë, shumë madhore dhe shumë komplekse, duke shprehur mbështetjen time për ecurinë e kësaj reforme. Gjithashtu dua të siguroj gjithve për përmbushjen e detyrimeve kushtetuese dhe ligjore që ka presidenti i Republikës për çështjet e drejtësisë në mënyrën më transparente. Dhe po kështu, sikur se kam bërë edhe në të kaluar dhe më parë, duhet të theksoj rëndësinë e bashkëpunimit midis qeverisë dhe opozitës për të tejkaluar çdo moment të vështirë apo të paparashikuar i cili mund të vërë në vështirësi funksionimin e institucioneve të drejtësisë, krimin e institucioneve të reja aq të domosdoshme, në mënyrë që ato të marrin përgjegjësitë në një kohë sa më të shpejtë dhe të kenë besueshmëri dhe mbështetje maksimale. Thank you. I'm not really sure that I understood the interpretation of your question. Nuk e kuptova interpretimin e pyetjes suaj. Por kur vjen për Evropën juglindore dhe për gjithë vendet e Evropës juglindore, unë preferoj ta quaj këtë Evropë juglindore, sepse unë mendoj që vendet e Ballkanit kanë gjithashtu marrëdhënie pozitive dhe janë krenar për vendet e tyre, por në njëri janë dhe komplekse, por gjithashtu këto janë gjithashtu mund të ndikojnë edhe te destabiliteti dhe lufta, pra këto mund të shkaktojnë edhe pengesa psikologjike për qytetarët e tyre. Dhe gjithashtu kjo mund të jetë e vështirë edhe për vendet e Evropës për integrimin e vendeve të Ballkanit në këtë, dhe në mënyrë që ata duhet të mbyllin të gjithë punët e tyre të pambyllura në procesin e zgjerimit të saj me Evropën juglindore, por ne absolutisht e mbështesim antarësimin e çdo vendi të këtij rajoni në Bashkimin Evropian, siç e thash, duke u mbështetur në meritat e secilit prej tyre, duke mbështetur në shpejtësinë e kritere e realizimit të kritereve të tyre, dhe ne do vazhdojmë me këtë. Dhe në qoftë se ju pyesni dikë në Bashkimin Evropian, do dëgjoni që Kroacia dhe disa vendeve të tjera kanë qenë gjithashtu kundërshtuar nga disa vende të Bashkimit Evropian, por ne vazhdojmë ta kemi këtë agjendë, ta ruajmë agjendën dhe përmend në çdo samit që kemi. Gjithashtu gjatë presidencës tonë ne do ta diskutojmë çështjen e zgjerimit, dhe gjatë presidencës sonë në Këshill në gjysmën e parë të vitit 2020, kështu që ne do ta vazhdojmë këtë proces, do ta mbajmë të gjallë, dhe kjo është në varësi të çdo vendi individualisht për plotësimin e kritereve, dhe sa më shpejt ti plotësojnë këto kritere, dhe gjithmonë duhet të keni në mendje që ju këto gjëra, këto kritere nuk i plotësoni për Bashkimin Evropian, por për një jetë më të mirë të qytetarëve të vendit tuaj. Hi, Gordon Zhvanovic from Croatian Public Television. I have a question for Mr. Meta. Kur vjen për ndotjen e detit Adriatik, të disa nga këto pasoja janë ndjerë gjithashtu edhe në plazhet kroate në Dalmacinë Jugore. Çfarë do vendosi të bëjë Shqipëria për këtë, në mënyrë që ta zgjidhë këtë çështje? Dhe për presidentin kroate, çfarë do bëjë Kroacia që ta ndihmojë Shqipërinë në këtë drejtim? Si që përmendët edhe ju, ne jemi duke bërë një takim trilateral me ministrit e linjës, me ministrin e mjedisit,
me Ministrinë e Ruajtjes e Mjedisit për çështjet ekologjike ndërmjet Kroacisë, Malit Zi dhe Shqipërisë dhe ne do vazhdojmë me këtë iniciativë më tej dhe gjithashtu ne do vazhdojmë me ndarjen e eksperiencës sonë dhe ne do vazhdojmë në këto takime ndërmjet ministrive të linjës dhe të punojmë në mënyrë që të sigurojmë projekte specifike për ndihmën në terren. Gjithashtu përmenda ndihmën e PNUD-it për asistencën për menaxhimin dhe parandalimin e ndotjes detare dhe Kroacia është financuesi ekskluziv dhe donatori kryesor i kësaj në këtë projekt dhe në këtë mënyrë ne dëshirojmë të ndihmojmë Shqipërinë të forcoj kapacitetet e saj për ta penguar këtë problem në mënyrë që të ruajë Mjedisin dhe duhet ju kujtoj juve kur përpara se Kroacia hapi negociatat fusha e mbrojtjes mjedisore ishte një çështje shumë ishte një nga çështjet më të vështira të bashkimit evropian dhe një nga fushat që ne patëm diskutimet më të gjata ku ne vendosëm gjithë përpjekjet tona për të marrë me këtë duke u marrë me mbrojtjen detore, duke u marrë me mbrojtjen e pyjeve dhe Shqipëria ka të njëjtat probleme që kemi ne dhe ne do të ndajmë me Shqipërinë të gjithë eksperiencat tona ne e kemi bërë këtë tashmë, por gjithashtu do të ndihmojnë si ti përdorin me efekt fondet e BE-s. Dëshiroj të nënvizoj edhe një herë rëndësinë e madhe që kemi kushtuar edhe gjatë kësaj bisede, por edhe më parë në fillim të këtij viti, bashkëpunimit në fushën e mjedisit dhe të menaxhimit të mbetjeve, sidomos në det apo në zonat të bregdetare, mjedis Shqipërisë dhe Kroacisë, nisur edhe nga përvoja e Kroacisë, nisur edhe nga kërkesat dhe standardet që ne duhet të plotësojmë në drejtim të mjedisit dhe përse e takon në antarësimit të Shqipërisë në bashkimin Europian, si kurse edhe presidentja përmëndi projekti përbashkët që Kroacia mbështet në bashkëpunim edhe me PNUD-in vëndin tonë, është vetëm një fillim, do thosha, kuptim plot, i bashkëpunimi shumë të gjërë, pasi vëndin, si i vënd i cili ka i potencial shumë të madhë përse të takon zhvillimit të turizmit dhe i kosisht edhe përse të takon zhvillimit të bujësisë dhe shumë fushave të tjera sensitive për standardet e mjedisit, ka një punë shumë të madhe për para në këtë drejtim dhe ne mbështetemi fort edhe në mbështetjen, edhe në know-how-un, edhe në ekspertizën e Kroacisë dhe jam shumë i lumtur që edhe presidentja çështjen e mjedisit e ka mjaft për zemër dhe kjo do të jetë pjesë jo vetëm e bashkëpunimit të ngushtë bilateral, por edhe trilateral, edhe me Malin e Zi dhe në këtë drejtim jam i bindur që do të bëjmë shumë më tepër në të ardhmen, sepse ne kemi ende shumë sfida të mëdha në këtë drejtim. Dhe së fundi, një përgjigje më e thjesht për pyetjen e gazetares se ç'do të thonë marrëdhënia mjedisore Kroacisë dhe Shqipërisë, do të doja t'i përgjigjesha duke ftuar presidenten kroate për të bërë një foto, por në këtë vit Skënderbeut edhe me herojnë tonë kombëtar dhe qytetarin e nderit Dubrovnikut, sikur se ajo e theksoi gjë që ka sfiruar Skënderbeu. Thank you. Thank you, Mr. President, and I'd like to thank the many Albanians who have supported the Croatian football team. Thank you. Pra përgjigja është një misi historike dhe një ardhmë e sigurt. Faleminderit të gjithë shqiptarët që mbështeten kombëtaren kroate.